ka qenë hera fundit si e qi? Bu bo hy. To po, një ditë. Shukur më ka hik burri. Po sa pra ka qifsha burrin e rëpë të më pjellë, se gjytin 2000 pikë. O gema. Ja, ja omsha zemër, ja omsha. Ka, u bo, ka, u bo. Ta. Një, dy, dy muaj? Dy muaj? Po, dy Po muaj. të pjellë rëpë, se po këtë bëj pyetje nuk përgjigjesh se të bëhet meme, qifsha rëpë. Sa kohë ke pa u qi? Dy muaj. Dy muaj. Në sa ka nëna e, jo nëna eme ka rrë, bën shumë. Nëna eme shumë. Sa ka nona eme, e pranoj vetë që nona këtij të ka qef burrin. Pyetje më qifsha racën, edhe ty mani, qifsha motrën. Po pra, sa rrotë kare që është. Kush fol me ti, kush është e kurva? Mami. Na që ditët me këto fjalor të e djalë. Ka shumë muhabete, e nëna jote të gjej këto muhabete. Zoti, respekte, nuk e Por vlla, që hyra këtu të gjej këto muhabete, o Ti çupe. kalove teta, mirë, ja po bëjmë shaka kështu se jemi komediant, na po na po Allah. Jo, e di, e di. Të rrit Po, Zoti, po na e ke di kurse. unë, e di unë që më ankohet mua gjithmonë për atë gjë. Kjo ka qenë smur, ka qenë me të vjella, ka qenë me ku e gjeti atë kohë vlla. Këtu nëna jote i kam i kam mbledh vjellat me dorë. I kam thënë për Zotin, hajde këne ka Barcelona, të kupton ta ishim. Ja kam thënë qinde, po e smur, e smur, e kam pas spital dhe në Francë për Zoti. Për lese s'tregon kjo. Thyt vije, thyt vije këne ka unë një herë, të po e Zoti rris. Po t'jetë për atë punë ajo s'rri me mua, o vlla. Po thyt po të vije o teta, vije këne ka unë, kupton ta ndihmoj me çka kena mund. Që i gjithë kërkipe kjo, kjo, kjo pjerë nga një e vjell. A? Mos është me ato, mos është me ato nga se është shtatzan. Po po pra, o vlla ka qenë për kokë time tënde ka qenë me vjella, ore, ka qenë me vjella. Dy muaj ka që ka O, i ka se i jam shoqja, të tre lodhur, muaj, era jam- ishte prekë do të me doj shkret. Ishte smur. A je shoqja apo mami ti moj? Po nuk, Po nuk e dija që do vinte të live. Respekte mami, të rrit Zoti. Faleminderit. vlla. Alamet gocë ke për Zotin. Faleminderit, dhe ju jeni çuna shumë të mirë. I kam thonë, i kam propozu, i kam thonë për mu martu, po s'do ndreqi. Ha? O vlla, Po motra. O ma, po imi. ai se bëhemi me me leq, se jemi jemi live, po thashtu. Rrit Zoti o teta, a se gjina për burë me rep. Po merren kënd ne. no. Rrit Zoti o teta, na bo Allah se për me qitë ta ka kështu. Po kjo, Po si su mle, po si su mle gjo pa ndërhyri. Po pse që është ti si budallaj që është me... po të kam bërë, unë, kam dhënë firmën ku të kam bë. Apo s'ka gjë që të kam mbajtur, të kam rritur, kam bërë me shkollë, kam bërë me gjuhë Mos e tuaja. nona se për nga dora e shpreda. I sekond, i sekond, dal nga dhoma. i sekond. Okej, mund të ma, hajde. Ti po rrin aty me budallaj që i ke dhoma. Jo, jo. Edhe atje i vajta unë, po ishte shkollë. Na shkreta çaj, që na po se na. Ai, po se s'ka. Ha, mërte, rrotkari. Ka lezet të modra. Ta jamër burkaj. Nuk bën me rep shtëpie, nuk bën, o kupton, se kena nona vetë shoku. Ç'a do bëje fëmijë? Nejse, nejse, se isha unë që dola pak se nuk... Po ti me qifsha. Rasën pyll, ti rri ke dhoma, varikare, se që na del aty, na nxjerr plakën, na punë, na punë në bisiklet pjellë ropshe. Varikare, unë thashë është në i shoqe, kush je ti me kurvi, thashë, e tha mami. Kë, të bosi çuni mirë, kë.